kryes çështjen ato lëkyra që ishin domethënë edhe më përpara. Dëshirë që mi lexua dhe si pas dëshirës. Micët më shumë të hiqen prej botimeve të reja. I njëti mentalitet, i njëti trajtim, i njëta qasje prej sistemet arsimore cili ka qenë para 5-60 vite. Ku librin e prezentojmë si diçka që është thjesht humbje kohe. Jemi në fazat të lësarit të shikimit të listës e lektyrave.